Miq, përshëndetje. Jemi në zonën e Malit Robit, maksimumi 200 metra larg detit dhe do të prezantojmë këtë super apartament të tipologjisë 1+1, i cili do të jetë për shitje. Jemi në katin e tretë të një pallati të ri me ashensor. Siç e shikojmë, këtu jemi në dhomën e ndenjes, e cila është mjaft mirë e mobiluar dhe ka dalje gjithashtu në ballkon. Ajo është pjesa e kuzhinës dhe tani është pjesa e ballkonit. Tani le të shikojmë dhe dhomën e gjumit bashkë me tualetin. Kjo është dhoma e gjumit, e cila ka një ndryshim natyral, e mobiluar dhe tualetin, i cili është i pajisur me dritare. Atëherë miq, ky apartament ka një sipërfaqe 55 metra katror dhe do të shitet me një çmim 68.000 euro. Për të gjithë ju që interesoheni për një pronë të tillë ose për prona të ngjashme në zonën e Malit Robit, jeni të mirëpritur të na kontaktoni. Ju faleminderit.